Nga gjithsej 755.702 votues që kanë dalë në rrethin e partë të zgjedhjeve presidenciale, pothuajse 33.000 nga fletvotimet janë të pavlefshme, ose 4.34%, që është për 8 herë më shumë nga dizavantazhi mes të dy kandidatëve. Ky është numër rekordi i fletvotimeve të pavlefshme, duke pasur parasysh daljen e qytetarëve. A e kuptojnë këtë politikanët si mesazh dhe si e interpretojnë? Kryeministri pranon se fletvotimet e pavlefshme janë rezultati i pakënaqësisë së qytetarëve, por i gabimeve gjatë votimit. Po izrazot na nevazhdiçkite lifçinja, jas go gledam kako akt. Ndaj fletvotimeve të pavlefshme unë shoh si akt i pakënaqësisë dhe pjesërisht gabim gjatë votimit. Për shembull, ka pasur raste ku Stevçe Stevovski në orë është numër 3, ndërsa dhe Stevo Pendarovski është numër 3. Kemi shumë fletvotime ku është rrethuar Stevçe Stevovski, kurse pastaj edhe Konstantin Georgjevski. Sipas VMRO-DPMNE-s mungon edukimi i trupit votues. Nga kjo parti shtojnë se kjo dukuria është paraqitur për shkak të trysnisë së pushtetit ndaj administratës për të dalë në votim. Pritisokot, kështu e evidenten, o strënë në trysnia që është regjistruar nga ana e pushtetit, edhe në pushtetin qendror, edhe në atë lokal. Që administrata të dalë të votojë, edhe ata që e kanë humbur besimin tek pushteti, ishin të detyruar të paraqiten në vendvotimet e tyre. Xhabir Derala nga Civil thotë se politikanët duhet të mendohen pak për numrin rekord të fletvotimeve të pavlefshme. Më e rëndësishme është vota, e jo politikanët. Nuk mund të trajtohen si thes me mish dhe kocka. Ata janë të vetëdijshëm për ta shfrytzuar të drejtën e tyre të votës, por edhe për të dërguar mesazhe të caktuara, shton Derala. Ata që e regjistruam në teren mbi kyrsit tanë që e vëzhguan edhe numrimin, na thanë se ka numër të madh të mesazheve që ishin shkruar në fletvotimet dhe është evidente se ato janë bërë të pavlefshme qëllimisht e jo gabimisht. Ato janë porosi për të cilat politikan duhet të mendojnë. Kishte porosi të pakëndshme, me vizatime të cilat nuk janë për t'i komentuar në një televizion serios. Ndryshe në referendum kishte mbi 19.000 fletvotime të pavlefshme, kurse në zgjedhjet lokale që u mbajtën në vitin 2017 më shumë se 45.000. Për të dhënë atë klasin se në rrethin e partë të zgjedhjeve presidenciale ka pasur më së shumti fletvotime të pavlefshme.